që kujtë të ndërruar të emisionit Provita. Si që po vëreni, në këtë emision ne vendosëm që të trajtojmë një tem që ka të bëj me mbajtjen e protezave të cilat kanë për synim korrigjimin e anomalive në gojë, po pse jo edhe në dhëmë, por se për qëfar krejt përdoren këto, kur duhet të përdoren dhe nga kush, ne duhet mësojmë nga Dr. Gazmend Jusufi, specialist i ortodoncës, por njërit edhe shef i repartit të ortodoncis në këtë klinik universitare të smundjeve të gojës këtu në Shkup. Doktor, fillimisht faleminderit që ndatë ko, dhe që do të në ndihmoni të anajipni gjitha këto sqarime dhe dilema, nëse marim parasysh faktin se kove të fundit gjdo i dyti fëmi po mban proteza të këtila, edhe normal, ne duham disa këshira, disa sqarime, se për çfarë sakt janë këto, cili është qëllimi dhe gjithsesi normal informacione se si duhet të mbahen e kështu me radhë. Me se do e filloni këtë emision? Faleminderit nga ana juaj që edhe ju ndatë ko që të na vizitoni dhe të sa më shumë që të informojmë opinionin se kur dhe si mbahen protezat ortodontike, me që është një problematik që kone fundit shumë shpesh, do me thënë gjdo i dyti fmi ka nevoj për mbajtjen e protezave, pra ndaj dhe duhet edhe informimi i populatës në këtë drejtim. Me që kene, ndo njëherë ndo që shumë vonë vinë pacientët, kur ma anomalia ka marë drejtim krit, anën tjetër kur ma nuk ka përmisime, ndo njëherë pacientët shka ku jasa i vonesës, përshka se nuk vinë në kote na, i u rekomandoj që më paste me kirurgji të vazhdojnë trajtimi i tyre. Kështu që në repartin tonë, zakonisht, pacienti kemi fëmijët, edhe nga mosha 4-5 vjeçare, ka disa anomali që shumë herë duhet të fillojmë me trajtimin, e deri në moshën mbi 30-40 vjeçare mbaret prej asaj se për çfarë anomalie bëhet fjalë. Le të fillojmë me anomalitë më të shpeshta me të cilat përballen fëmijët edhe të cilat duhet të korrigjohen. Se e këtu kemi të bëjmë, do me thënë, dy qështje, një për shkaqe të anomalive që ndikojnë definitivisht funksionale dhe estetike, por estetike, disi kohëve të fundit kemi filluar të mbajmë për shkaqe estetike, por fillimisht për anomalit që janë... Për funksionale, të thonë. Edhe që mund të lënë edhe ndë një pasoj të fëmijet, që prindrit e dyve fëmijet, është shumë me rëndësi rekomandimi i stomatologu ta, ti drejtojnë fëmijet për në repartin ton, për një specialist ortodont, me që vetë anomalit tona mund të sillin edhe gabime në të folurit e fëmijve, sigmantizma, e ndryshë që pas taj do ketë nevoj edhe për logoped, nëse është anomalia edhe shumë e shprehur, kështu që zakonisht fëmijet mirë është që t'i shohë ortodont që në moshën 4-5 vjeqare, sepse anomalia si që faktisht gjithë anomalit në ortodontësi janë të grupume në grupën e parë 2 dhe 3, dhe grupa e parë janë ato anomalit ku është vendet një dendësi e thjesht e dhëmbëve, mirë po anomalit e dytë është kur ka një protruzion fëmijit, do me thënë dhëmbët ku janë për para, dhe në grupën e tretë janë fëmijit me malokluzion që i tonë dhe malokluzion i progen, kur nofëlla e poshme shkon për para, prandej ato anomali shumë heret e duan trajtimin, sepse mbi mosën 15-16 vjeqare, veç ma i përgatisim për në kirurgji. Prandaj, shumë është e rëndësishme. Fillojmë në moshën 4-5 vjeçare të ato pacienta, duke mbajtur në fillim një mbajtje të mentumit. Qëri bje, disa i kemi neve këtu, por ne ju premtuat se do i dezinfektoni këtu, nga se nuk guxoj ti preke, apo jo, e si do mos patorëza. Po, i kishte qenë mirë për shumë këtë nëse nuk aboj është që mbajt natën, dhe që nuk hapet goja dhe për nofullën. Aparat funksional, prandaj është për momentin është i fiksuar, ashtu si që kemi marë fiksimi edhe nga gruaja e pacientve, prandaj aparati është i fiksuar, kjo aparat përdoret e anomali malokluzioni klasa e 2. Qëka i bia jo? Do me thënë që nofula e poshtme është më mbrapa për nofullës e sipërme, prandaj me vetë marrën e masës të pacientët marrën edhe kafshim konstrukcion, me qëllim që nofullën e poshtme ta sjem në bashkim me nofullën e sipërme dhe i fiksojmë në këtë mënyrë. Është pak i vështirë ky aparat, mirë po shumë i mirë dhe funksional, sepse në këtë mënyrë ne ndikojmë edhe të muskulatura e nofullës së poshtme, që nofulla e poshtme të zhvendoset me zjalisht. Kjo mbahet natën dhe 3 orë në ditë. Po, minimum. Shpa ku kur mëson, por jo në shkollë. Jo, në shkollë do me thënë se me këtë aparat, fëmijët nuk mund të folën, nuk mund të hanë.
Ne u rekomandojmë që në shkollë mos i mbajnë, sepse zakonisht deformojnë ose i thynë në shkollë, prandaj u thomi që në shkollë mos i mbajnë, kur të kthehen në shtëpi gjatë aktiviteteve, kur i bëjnë detyrat e shtëpisë, kur janë para kompjuterit, mirë çdo herë të rrinë në gojë. E sidomos natën, çdo herë duhet të flenë. Shpesh thonë se na pikon prej gojë, mirë, po duhet janë prindërit ata që insistojnë që ata ranë të rrinë në gojë që mande të hikin harxhimeve, sepse ta përmend, domethënë protezat mobile është një përparësi që e mundëson klinika, do me thënë që e ka mundësu edhe Ministria Shëndetësisë dhe Fondit, sigurimit në përmet të fondit sigurimit të proteza janë pa pagesë. Pra ndaj edhe jo, kjo është një lecim, pse jo që të shpizojnë në prindrit, prindrit, dhe gjdo fëmi i ndërgjeshëm, nëse e mbam një protezë mobile, që të tipit të ti një aparat funksional, si që është ky, ose një aparat mobil, si që janë këto lojtë e ndryshme, nëse e mbam me regullësi, u hikin hargjimeve dhe nuk ka nevoj për të mbajt proteza fikse në të ardhmen. Pra ndaj, shumë është e rëndësishme bashkëpunimi i pacientëve, do me thënë, çdo herë duhet të funksionojë e trekëndshi pacient, prindër dhe mjek. Dhe mjek. Nuk duhet asnjëherë që prindëri përpara mjeku ta mbrojnë fëmijën që thotë se ama e ka mbajt protezën, sepse vetë ne e shohim se edhe kontrolat i caktojnë çdo muaj me uzim. Do me thënë, duhet të vinë pacientët çdo muaj që të vinë. Ne vetë e shohim se sa është mbajtur aparati e prindëri çdo herë neve na thotë se po e kam bërë, mirë po ne e shohim në gojë se nuk ka asnjë. Se nuk ka rezultata, ju më mërmenja që duhet ta dini dhe e vërini se ka rezultata jo. Nëse mbaruam me këtë lloj proteze, pastaj në fund do flasim se si duhet mirë bëhen se që ti ikim infeksioneve të ndryshme apo dhe lëndimeve të gojës, shtërgimeve ndoshta të tepërta kështu me radhë. Pas kësaj kemi një protezë tjetër ose pas kësaj shpesh do që a mund të mbajmë dy edhe natën edhe ditën, edhe për natën, është maltretim pakës, po a do dhe dhe një gjekti. Ta e proteza mobile që do me thonë, në këtë rast nuk kemi një malokluzion të atyve raporte në mbes nofullave, me gjithat kemi këtu një dendësi të dhëndëve, pra ndër këtu kemi një protez pak më të thjesht, njëte është edhe kjo protez duhet të mbaje gjatë natës, të flenë, mirë po është pak më e letë për fëmijët për të mbaje. Do me thonë edhe këtë protezë ma lehtë e... Po edhe ditën nuk sugjeroj, si do mos më kujtoj që sot këshillat e doktor kolegëve të juaj në emisionet e më parshme, kur thoni se për shkak të mos lën preventives nga lëndimet në shkollë, nuk sugjerojnë, nuk preferojnë në fëmijët i mbajnë, po. Edhe vetë mishi i dhëmve gingiva, do në pak pushim të jetë relaksume, pra ndaj nuk është që të mbajt në non-stop. Këto në kushte normale nuk duke na që të rënda ose thënë më saktë aq problematike për të mbajt, por kur shoh disa të tjera, pastaj edhe disa që janë edhe me më tepër metal, disi trishtohen pacientët dhe ikin, nuk duan as të provojnë të mbajt. Po. Vetë ajo anomalia që është e vështirë, është edhe e vështirë edhe aparatet që duhet të bëjnë. Çka është më e vështirë? Cila janë anomalitë? Anomalitë të thash, më të vështira janë anomalitë që në klasa e tretë malokluzion, progen kafshim që quhet, do me thënë ku nofëlla e poshme shumë shkon për para. Ne deri në moshën 14 vjeqare duhet të bëjmë maksimumi që nofëllën e sipër me maksilën, që ta hekim për para. Në fillim fillojmë moshë 4-5 vjeqare, 6 vjeqare, fillojmë me ta stopojmë për para mentumi. Mbajt një mas që lidhet, do me thënë për vetë kokë, që të të shikni në fotografi që na i siguruat, po? Kam siguruat fotografi, do të shifni, aty do me thonë ajo mosha, pastaj në basa saj moshe përdorin disa aparatët që vendosin në nofullën e sipërme, do me thonë për zgjerimin e nofullës e sipërme, mirë po aja aparat nuk heqet as pak, a e zgjerojt njëherë në dy dit, do me thonë që të mundet të rrisin maksilën me vetë forcat tona, pastaj vendosit një aparat, do me thonë si kalojnë vitet, 8, 9, pastaj 10, 11 vjet, vendosit një aparat i tillë që fiksohet në gjashe, do me thonë këtu ku kemi dentizion të përhershëm, fiksohet kjo aparat në nofullën e sipërme dhe nga jashtë është një mask që quhet Deller mask që mundëson në përmjet këtyre telave që do t'i shikni edhe në fotografi që i kam fotografu prej pacientve në përmjet të disa lastikeve mundëson tërhekjen e masivit të maksilës për para edhe ma kur fëmijet i mbushin 16-18 vjeç nëse nuk arrim, nuk kemi bashkëpunim ose nuk arrim do njëherë edhe vetë rritja e fëmive nuk të jep hasi që të mundesh një me orë të donësi ti mbarësh gjithë punët, atë e shkohet në kirurgji. Si vendosin prindrit të mbajnë
fëmijët e tyre këto lloj aparatesh. Mm-hmm. Si duket, mendoj se keni pak vështërsinë këtë drejtim, se ne nuk e shohim me sy se fëmia jon ka ndonjë anomali ose anofullën e ka atë pakës më të ndjerun apo rrallë ne mund t'i shohim ato anomali, ju i shihni ato. Po, prandaj edhe thash, rrallë ka prindër që me vetë insistimin e tyre e merr fëmin edhe si o të ne, do me thonë, se e kam pa që thotë që fëmija jonë nuk i ka dhamët ashtu si që duhet. Do me thonë, shumica e prindërve më shumë presin që prej stomatologu ta amë të japë të përgjigje një rekomandim në kohë. Pra ndaj është shumë e nëndësishme, do me thonë, një ku amë, stomatologu amë, po thu se më mirë ti dërgojnë të gjithë fëmijë për një kontrol ortodontike, se sa mos i dërgojnë e tjetë vonë për intervenimin e tyre. Prindërit zakonisht, kur vijnë këtu, veç presin për neshë që në ma të ambarojnë punën, mirë për kurën është vonë edhe ne nuk mundemi, edhe pse i api maksimumi, normalisht se asë një pacient nuk është ty për e dena se e din si është kjo punë që nuk zgjidhe, kupton? Çdo punë ka zgjidhje, mirë po ajo zgjidhja perfekte është nëse zihet në kohë anomalia. Dhe sa më vonë, sa më vështirë është apo jo të rregullohen të qoftë nofolla, qoftë zbukjane. Ashtu se pastaj kur vesh fëmijët i bojnë 18 vjet, e shohin vetë veten e vetë, pastaj akuzohen prindërit sepse nuk i kanë qenë në kohë, çajo është probleme. Rregull doktor, tani shkojmë në një çështje tjetër që është po aq e rëndësishme. Mirëmbajtja dhe mbajtja e rregullt, ju thatë se shpesh ndodh që prinderit të thonë se fëmija i ka mbajtur, por ju e shifni se do të thonë sipas rezultateve të arritura, ndoshta diçka këtu nuk është në rregull. Përveç asaj se ndoshta fëmija me të vërtetë ka raste ti ketë mbajtur, por ja që proteza diçka nuk është funksionale. Çfarë bënin ato raste? Po, prandaj ne çdo i rekomandojmë kontrollat mujore, edhe në atë mënyrë ne shohim se ku është pengesa. Te pacientët që janë anomalia të randa, për shembull me delir mas që thomi, është shumë e rëndësishme të mbahet proteza jo vetëm natën, por në periudhën prej orës 6 deri në orën 9. Shumë është e rëndësishme ai periudhë mbas dite, domethënë prej orës 18 deri në 21, të mbahet proteza sepse në atë kohë është hajtja e hormoneve të rritjes më e madhe. Në atë mënyrë ndikojmë ne në stopimin e mandibullës të rritjen e maksimës. Prandaj u themi zorë prindërve, natën të fleni edhe periudha prej 6 deri në 9, 18 deri në 21 është shumë e rëndësishme për atër kur në stinën e dibrit zakonisht të qëndrojnë fëmijët në shtëpi, mësojnë, lexojnë. Po, verës do shta mund të jetë pak problem. Ma po, problem, ama stina e dibrit është ma stik, ku mund të përgushtohet. Ta shfrytëzojnë këtë rast, apo jo. Prandaj, e jo rastisht të vendosëm që ta trajtojmë këtë temë, që të na jepni këto këshilla, edhe të gjitha ata prindër që akoma nuk kanë vendosur të dërgojnë fëmijët për të mbajtur proteza, le të dinë se çfarë krejt mund të ndodhë dhe të korrigjohet me këto proteza. Faktisht një kontroll se do vinë është kontrolla pa pagesë, dhe pastaj ne krejt va mundësojmë rekomandimet për në fond për të i bo verifikimin atyve vërtetimeve, po. Prandaj thonë, asë gjë nuk humbin prindrit nëse me fëmijën e vetë vinë këtu e nga kërkojnë. Është një mirë që kene në klinikën tonë nuk është ajo moj terminim, si që është në për klinikat tjera, këtu kene ambulanta çdo ditë funksionon, do me thënë kur vinë pacientet nuk i kthejnë për ditë tjetër, pranojnë të njëjtën ditë, edhe va tregojmë të gjitha procedurat, e bojmë edhe incizimin, fillojmë prej këtu prej incizimin e bojmë, pastaj fillojmë krejt procedurat dhe va tregojmë të gjithë prindërve se si është mandi procedurat, kur duhet të vinë, caktoj termin për të marrjen e masës, edhe pacientët besoj se e kanë shumë më lehtë se sa në për klinika tjera në rrethin. Rregull, doktor, shkojmë tek protezat statike. Po, fikse. Ato janë fikse, ato janë shumë më të vështira për t'i mbajtur, jo të gjithë mund t'i mbajnë, por nga ana tjetër, të flasim pakës më vonë. Kështu. Po besa del se edhe pak në moshë më të shtyrë mund të mbajnë protezat. Çfarë do kishit thënë këtë drejtim? Cilat raste mbahen ato? Do të thënë se këto që po flasim tani, këto janë për fëmijët pak më të vegjël apo jo? Këto protezat mobile janë në kohën kur fëmijët i kanë rriten më tepër, po edhe rriten, po. Prej moshës 8 vjeçare deri në moshën 14, 12, 13. Unë, për shembull, nuk rekomandoj vendosjen e protezave fikse para moshës 12 vjeçare. Edhe pse dikush, do të thonë, qoftë në klinik ose jashtë më tepër. Varësisht të ftohet të tjerë. Shkaku i financave, u rekomandon pacientëve vendosjen e protezave fikse shumë më herët. Para moshës 12 vjeçare është një gabim të vendoset, sepse në atë kohë janë dhamët duke u rrit,
do me thonë dhamat janë, është ajo dentizioni i përzier, ka dhamet dhe të qumshit të përhershëm në gojën e pacientve. Prandaj, protezat fikse, breketat, do me thonë gjitem vetëm në dhamat e përhershëm. Narkoti, ku ke edhe dhamë qumshit, edhe dhamë të përhershëm, duhet dhamat e qumshit mos e ngjesis breketat, pas të ke shumë probleme me pacientë se u shkepen breketat, edhe të vinë çdo ditë të vinë me problemet e njëjta. Ai shponteli, lumë breketa, prandaj para mos shosh 12-13 vjeçare nuk rekomandoj vendosjen e fikseve. Moshën 12-13 veç mbushet dentizioni i përhershëm, mund të ngjesish lirish protezat, sepse gjithë dhëmbët i kanë fëmijët në gojë, dhëmbët e përhershëm, prandaj mund edhe fillon trajtimi. Natko veç fillon edhe rritja e rrënjëve sepse deri moshën 10-11 vjeçare edhe vetë maja e rrënjëve të dhëmbëve nuk është aq e formuar. Lëvizjet e dhëmbëve janë shumë më të lehta, rregullohen dhëmbët mirë, po problemi është se mund të dëmtohet edhe dhëmbi, sepse rrënja e dhëmbit ku nuk është mirë e ritme deri në art në maj, rroja atëherë edhe mund të dëmtohet dhëmbi. Edhe që është më e keqja tek pacientët të cilët më herët bajnë proteza, kur veç rrënja nuk ka qenë e formuar, kur i heqin protezat kthehen dhëmbët. Që është një problem shumë më i madh se sa rregullimi përveç Po, dikur e bëja emisionin e ti dhe e kam realizuar për protezat moti, por tani është një problem tjetër se shumë fëmijë po mbajnë proteza, edhe pastaj, pasi që ti heqin, nuk kalon asë një vit, fillojnë dhëmbët t'i kthehen në gjendje të më parshme, mos të teproj, po shpesher edhe në gjendje edhe më të keqe se që i ka pas kur ka mbajt protezë, ne nuk e dim se, ne prindrit nuk e dim, laikët ose thjesht qytetarët e rëndom nuk e dim se kthehen. Edhe në bëtë pasi që ti mbajmë 2 vjetë, 3 vjetë proteza. Ku është problemi? Do me thonë, një prej problemeve është se shkaku i mos kontrolimit të ordinancave nga ana të e ministrisë, ose nga ana i institucioneve përkatëse, proteza ortodontike vendon çdo stomatolog. Pa mos qenë specialisti ortodoncisë. Qa është një probleme kryesor, do me thonë se ne si specialista ndryshe i njohim problematikën, prandaj edhe brasha të ndryshme ka stomatologjia, e ka protetik, kirurgji, ortodonci, po sot shkaku interesi financiar edhe stomatologët e përgjithshëm vendojnë proteza. Shpamë, me një doktor se dhe stomatologu i përgjithshëm i vendosë këto se kanë ortodontët e vetë me të cilët bashkëpunojnë, ma mërmenja, po? Jo, ka disa që bashkëpunojnë, po ka edhe ata atyut që nuk bashkëpunojnë që... Personi doktor, edhe në klinika në juaj që keni vendosur proteza, dhe me thënë janë këthyër dhe më nuk do të thëtë kjo që do vetëm në klinikat private, ju lukë, mos del tani që po anoj unë ka ju, po qëdimi është pse këthejen, dhe me thënë, pa marë përraqysh të kjo, se edhe të kjo ndodhë që të këthejen. Përbara këthejen, shkaku ja saj që përgatitës e që jo profesionale. Është një problem botëror ajo këthejen i edhe, mi po prajë tash e filloha prej aty se gjdo kush vendon proteza, prandaj edhe këthejen më shumë. E dyta është se ne me vetë heqin e protezave, faktisht e dyta si problematik mund të quajmë atë që vetë pacientëve u bëhet e mërzitshme mbajtja protezave në gojë edhe thotë kur i heqin, prandaj edhe ne i dytë do një herë dhe vetë heqja e protezave. Para kohe mundëson që dhëmbët të kthehen prapë. Se vetë dritimi i dhëmbëve, do me thonë vetë lëvizjet e dhëmbëve, bëjmë për një kohë të caktume, 8-9 muaj, 10 muaj. Mirë është rekomandohet që unë 6-8 deri në 12 muaj, atë fazën e fundit, do me thënë atë estetikën e fundit që e kam arritur me lëvizjet e dhëmbëve, i mbaj statik dhëmbët që të mundet që koci për rreth rrënjëve të formohet mirë, që të mos mundet të lëviz dhëmbët të kthehet në pozitën paraprake. Sepse çdo dhëmb, jo vetëm te pacientët që mbajnë proteza, por edhe te pacientët me që s'ka mbajnë proteza, ka tendencë të marrë një pozitë tjetër. Do me thënë ka pacientat të cilët... Po mirë doktor, pas mbajtjes e protezës, se heqin kemi variantat tjera, dhe me thënë, u jip një pacient edhe një protezë për natën, pas taj, egzistojnë ne, laikët i themi, telin që e më vendos një këtu, po edhe ajo duhet bajt 5 vjetë e kështu me ra, problem. Edhe tash më veç është diskutabilit që është janë bajnë protezat, mos bajnë. Pas, po, është e mirë që ti mbajnë protezat, edhe mos kthehen dhëmbët që pas heqjes e protezave. Prandaj edhe janë menduar shumë mënyra se si ti mbajmë dhëmbët në atë pozitë të cilën e kemi arritur. Një për mënyrave është një protezë mobile, e një cikta, mirë po pa shtraf, është një protezë që mbajt vetëm natën, e ua rekomandojmë për shembull ti mbajmë 3 vjet të para në çdo natë të flenë me atë protezë, pastaj 2 vitet e tjera një natë e mbajnë një natë kjo,
duke i lënë vesh dhamët e vetë, tu e marra pozitën të cilët e kemi arritur, mirë po, është probleme edhe tek pacientët, nuk e mbajnë protezën. Do të thonë ajo që edhe pse zhojër akuzohen mjekët, mbi 50% të fajit për ratë e kanë pacientë. Dhe tani, doktor, një sharim tjetër. Fillim të emisionit, thatë fëmijë të rinë deri në moshën 30 vjeç, por haruat se disa pacientë tani i vendosin edhe në moshën 20 vjeç, rast konkret, tani nuk do e mbaj fshehur, ishit jua ai ortodont ndër të tjerët, të cilët më sugjeruan se ndoshta do bëja mirë sikur të mbaj protezë dhe nga këtu më lindi edhe kjo ide për këtë emision, dhe me thënë, deri në cilën moshë mund të mbajmë proteza, nëse eventualisht dëshirojmë ti lëkundim, ti zhvendosim ose ti bashkojmë ose ti drejtojmë dhëmbët, më tepër ndoshta edhe për shkaqe estetike. Çfarë do kishit thënë këtë drejtim? Nga si në vendet e përparuara, të avancuara, me të vërtetë mund të shohim edhe persona më në moshë që i mbajnë proteza. Tek ne jo, tek ne nuk mund të shohim rrallë, ndodh që për shembull një person mbi 40 vjet ka shkaku i mentalitetit, të cilët njerëzit thonë, ma kur hyn në moshë, çish më duhet më protezat, kupton? Mirë po, është mirë, mosha për proteza ortodontike nuk është e kufizume. Por, rezultatet me trajtimin me proteza janë të ndryshëm. Ndryshë janë të fëmijë, ndryshë janë të rriturit. Në çka dalë? Ne jemi, është më vështira, po çka? Më vështira është të rriturit, edhe prandaj edhe forca të cilët i përdonin për lëvizjet e dhëmbëve, jemi shumë më të kujdeshëm të rriturit. Sepse dhëmbi veç ka fillu që ai periodonciumi, do me thënë ajo pjesa e koskës, për rreth rënve, veç ka fillu ka pak të resorbohet për rreth rënve, prandaj edhe ne është e forcojmë me lëvizje më të mëdhaja. Ekziston mundësia dhe të nxjerrë një dhëmbë apo jo? Mund besë edhe pa dhëmbë, ama edhe mundësia që dhëmbi edhe të luksohet, do me thënë të fillojnë të lëviz. Prandaj edhe te moshat më të rritura shumë duhet kujdesi më i madh në atë aspektin me forca më të ulta edhe trajtimi të gjatë pak më tepër. Po duhet apo jo ta zëm? Po. Sugjeroni edhe unë i sugjeroj për shembull se ke shumë pacient në moshë më të vjetër, vetë ndonjëherë duke hequr dhëmbë në anësh, do me thënë, nga pjesa premolarët apo molarët, vetë dhëmbët për para fillojnë edhe të ndajë. Edhe për para asaj përgatitjes protetikore, do me thënë për para se të vendosen urat anësh, mirë është ato dhëmbët si që janë largu, ne t'i afrojnë me ortodonsi, t'i fiksojnë edhe anësh të bëhen urat tamam me atë planifikimin, e dhëmbëve tamo si që ka mungu, dhe me të si janë ekstrahu dhëmbë, të ashtu edhe të vendohet sen me ura edhe për para të ketë një estetik me dhëmbët natyral. Edhe pse shumica e kolegve që nuk e përkrajnë mendimin e ortodontëve, shkojnë në atë protetik. Të dhëmbë që janë largu, ma mirë i ekstrahojnë, edhe fillon i bo një urë cirkulare që do me thonë dhëmbi natyral, dhëmbi jëtë nuk është njëtë me dhëmbin e vëndu. Ura është ndryshë, dhëmbi natyral është ndryshë. Kështu që unë sugjeroj kretëve, do me thonë, që të marrin konsultim. Çdo herë, mirë është të konsultohet me ortodont, me proteticist, që të shohë mendimit. Marrë edhe mendimin dytë, mendimin tretë, nuk është ashtë që vendos një doktor, do me thonë, të trahojmë, dhëmat vendojmë urë, nuk është ajo zgjidhja. Mirë është që të marrë mendimet të më shumë mjekëve. Më shumë mjekëve, ma dje edhe të mjekëve, unë do i them shkurtimisht të maxillës. Po, kirurgjit. Edhe ata kanë, po, kirurgët kanë sugjerimet e tyre, apo jo më mërmenja, nëse duhet apo jo të ndërhyjet, ose është rezultati ashtu se që ka qeni pritur, apo jo. Doktor, mirë bajtja higjienës është problem në vete, është rënd të mbash proteza dhe të mbash higjienën e gojës. Qëfar janë ato këshida dhe tira do këshida dashu? Zakonisht e duhet të pacientët me proteza mobile, është shumë atë që tash për kujdesja e prindërve për fëmijët e tyre që t'i lajnë dhëmbët çdo herë në mëngjes edhe në mbrëmje. Edhe rekomandohet edhe me të njëjtën, domethënë me të njëjtën pas, mund edhe çepka të ndryshme, brusha të ndryshme, ta lajnë edhe protezën përpara se më vonë, sepse duke e mbajtur gjithë natën në gojë vetë merrat erë të keqe mund të marr proteza. Më e vështirë është mbajtja e higjienës te pacientët me proteza fikse. Aty... Si do duhet? Që ti mos i dëmtojmë, shkaktojnë gurë në dhëmë, shkaktojnë... Po pse jo dhe karies nëse eventualisht nuk mund? Zdoj pacientët thonë se me qëfar paste t'i lajë dhëmë, ose unë për vetë i thonë se pasta nuk është aq... Me rëndësi, por është me rëndësi darja. Me rëndësi dhe mënyra se si i lajë dhëmët. Disa rekomandojnë, por edhe unë mirë po ajo është hargjim te për pak për prindrit, që kur mbajnë proteza, ka disa fuqa speciale,
të cilët që futen, vogla që futen të mjetë telave dhe dhëmbëve, mirë po edhe me një qetë normale, me një brush normale, mundet higjena të mbajt ashtu si që duhet. Është shumë e rëndësishme mbajtja e higjenës, se unë gjithë rrotën pacientëve se nuk është e rëndësishme, nuk është i mirë rezultati në fundë nëse unë t'i drejtoj dhëmbët edhe i ke karies, me karies dhëmbët, që që s'kemi bërë kur gjo, ti se ke fitu dhëmbët të drejtë, po me karies. Është shumë, shumë e rëndësishme mbajtja e higjenës. Ajo është një gjë prioritare që pacienti duhet të vendos pa nëse vendos fikse, higjena të marrë në maksimum. Edhe konsumimi i ushqimit derisa mbajnë proteza qoftë fikse, qoftë kështu është rrotë. Është pak problematikë. Si t'ja bëjnë, si të mos me ato fikse. Protezat fikse ka disa lloje të ushqimeve që nuk mund t'i konsumojmë, ose të thënë më sakt, po nuk mund të kafshojmë mollën ashtu siç preferojmë të njerë, apo jo. Mollën duhet ta harrojmë. Do të thonë se s'mund asnjë ta kafshojmë, se po pse mbesin breketat. Kret në mollë, mirë është me të prejtë bëjt ushimi, lethi ja ato sende që shemak forta të ketë kujdes të se na qelpun neve, nëse shkepet ndë një breket, tretmani këthet një hapë mrapa, duhet të nxitet për sëri breketa edhe si të gjithë komplikime tjera të cilët e vëndron edhe vështisine edhe koha e zxatje sëm protezave zxatë. Zxatë më shumë, po. Po, se një shkepje breketa, vështë më. E si do mos e përveç atyve breketave metalike, do me thonë që egzistojnë në pazar, po edhe në klinikën tonë, ka dhe briketat porcelanit, atë janë pak edhe më të vështira, do me thonë nëse është ndohë kujdes më tepër kërkojnë? Kujdes më i tepër, do me thonë ndohë. Ato janë edhe shumë shtrejta, jo të gjithë mund t'i, jo të gjithë po pjesa dërmojse qytetarve s'ma mërmenja që mund t'i lejon. Po, janë pak më shtrejta. Janë shumë më shtrejta nëse nuk avoj po. Se e, thejmë edhe këtë që t'mos vinë pastaj pacientet kërkojnë statiken. Pa pagesht, nga se këtu paguan, apo jo, edhe shtë... Po, është problem, sepse shkaku i gjendjes financiare të shumë prindërve, zhojërë thonë, sepse edhe ata si janë pa pagesht, mirë po si janë të mbulume, prande edhe klinika jonë, janë me qmime pak më konkurente në krasi me ordinancat private. Paguan, me gjitha. Po, mirë po paguan edhe në klinikën tonë, protezat fikse, mirë se ta protezat mobile janë pa pagesht. Po. Doktor, nëse keni diçka tjetër shtoni rreth parandalimit anomalive, trajtimit të tyre, rëndësisë mbajtjes së këtyre protezave që për cilat kërkoj gjithë që po i preki, po ma dhatë fjallën edhe ju, po edhe unë se do i dezinfektoni para se ti këtheni në vetë. Po, po, unë vetëm... Se na duhesh ti, apo jo, që ti marim ti shopin... Ashtu, sa do të informojnë edhe vetë shikuse. Plus, ma dje, edhe ashtu gjithë se si do pastrojnë para se të futen në kojtë pacientit. Për para se... I merë gjdo pacient, proteza dezinfektohen, përgatitin në laboratori, dezinfektohen dhe pas taj u dorëzohen pacientve. Të njëtë ndirë du të regojnë rekomandime, se si duhet t'imbajnë, sahet njëhen në 7-10 ditë, varet prea saj prea anomalive, sahet duhet t'a zgjerojnë shtrafin. U rekomandoj kretë prinderve që t'i sielin, ose t'i dërgojnë dikun tjetër për konsultime ortodontike, fëmijët e tyre që mos jetë vonë që anomalia, veç ku të ketë marë hof, se atë nuk stopohet. Nëse e marrin protezën ortodontike, çdo pacient ka të drejtë vetëm 3 proteza deri në moshën 18 vjeçare. Nuk do të thotë që një proteze ka papagesë dhe haj këtë sa është papagesë ta gjojnë. Domethënë duhet të përkushtohet sikur e ka paguar. Domethënë duhet të që fëmijës të tyre ti thotë çdo e ta mbajnë protezën sepse vetëm 3 proteza. Domethënë një alt poshtë, një alt, kupton? Po. Vetëm 3 proteza. Nuk është për 3 pal, po po mirë që është harruar, vetëm se problemi është për se vetëm 3 proteza dhe çdo print për fëmijëve duhet të përkushtohet që ta mbajnë protezën, që mos mendojnë se do bëjmë tjetër, do bëjmë tjetër çdo muaj, ne nuk mund të bëjmë proteza. Të mundohen me proteza mobile të përmirësojnë anomalitë, mos arrim të proteza fikse që tu ikim harxhimeve. Por edhe nëse vendohen proteza fikse, më të kujdesi duhet të jetë i madh dhe përgjegjësia e vetë pacientit për higjienën, për mirëmbajtjen, mos shkepen breketat. Edhe pastaj, mbasi i heqim aparatet, ne 2-3 lloje ka të retenerve, janë ato me proteza mobile, do të thonë vazhdon me proteza mobile mbasi e kem fikset. Janë disa retener vakum retener që vendosen për rreth dhëmbëve, që do të shihni në fotografi të cilat do më siguroni po dhe do shkojnë në prapavitja. Pastaj edhe reteneri statik, atë që e përmende, shumica e autorëve botror e përkrahin idenë më shumë me proteza mobile si retener. Retenerin statik, shkaku e asaj se vetë dhëmbi ka një lëvizje minimale që ne nuk mund ta hetojmë, mirë po me retenerin statik fiksojnë të kretë dhëmbët dhe ma nuk e kanë atë lëvizje. Prandaj, shumë janë në për literatura botërore, janë shumë kundër ati retenerin statik, mirë po ne jemi të detyru që t'i vendojmë kjo njëherë, sepse ka disa anomali
që nëse nuk e vendojmë atë lëtinë e stati këthejmë dhamë, që thatë ju shumë e vërtet, mirë po, do njëherë atë vetë, levizën e dhamë mund, nuk mund të ndalë. Jo, këtu kene për ku do qofë, të me thonë s'ka mundësi për të ndalë ajo këthesa e dhamë, se çdo dhëmë ka tendencë të marë pozitën që e ka për. Mirë po, ne jam në dëgjita mundësit që sa më pak të jenë levizit e dhamëve mbrapa.